Natyrisht, unë jam këtu për të folur, për të biseduar, për këndoshtrimin tim, si e shohun magjiken, si e kam parë, unë si Gjergj, si qenie humane, si gjithë ju, po njëkohësisht me një karrierë relativisht gjatë në fushën e dansit, se ku e shoh dhe ku e kam parë dhe ku do ta shoh në të ardhmen këtë dimension të syrit dhe të mendjes së njeriu. Ju shihni edhe në sfond një foto të natyrës që në fakt me çmajmënt unë në fëmirin time, qa është magjike, çfarë ka qenë gjithmonë magjike për mua, ka qenë lidhur me natyrën. Unë kam lindur në Durrës, në një qytet, gjithë e dini, një qytet bregdetar, dhe e mbaj mend mirë veten time që më pëlqenin gjithë fenomenet e natyrës, edhe mëngjeset me detin e qetë dhe qiellin e kthjellët, edhe koha në të razuar, dimërin me delin e ashpër, se si bregdetas ne gjithçka e kemi lidhur me detin. Por njëkohësisht më ka pëlqyer gjithmonë edhe mali, edhe pylli, edhe era, edhe fshmërima e gjetheve në pranverë, burbullima e ujit, në cilat gjithmonë më kanë emocionuar. Nuk e di, po sot, kur e kam menduar këtë në fakt, në momentin kur më propozuat të flas për magjiken, dhe kush ka qenë për mua magjikja? Pra në fillimet e mia, nuk e kam lidhur magjiken me diçka që sugestionon pikpamjen e spirituales, në pikpamjen e një kërkimi më religjios apo me një valencë hyjnore. E kam parë gjithmonë atë te natyra. Me kalimin e viteve, në fakt, kam kuptuar që magjikja ekziston brenda nesh. Lidhur kjo dhe me një dimension tjetër, me një dimension që me zhvillimin dhe formimin e njerëzit, sigurisht rritet edhe një botë e tij e brendshme, një botë e tij emocionale, një botë shpirtërore, një botë ku hynë dhe dalin idhuj, një botë që, pse jo, lidhet edhe me kozmosin, lidhet me valenca hyjnore. Duke studiuar dansin, kam bërë re që në Azi, që nga lidhja e mesme dhe në Azi, shpeshherë dansi është lidhur me një dimension hyjnor. Ma tje, në disa tempuj të famshëm të Kinës, të Indis, të Laosit, të Kambodjës, vendoset një atmosferë ku kërcimtari përqendrohet maksimalisht dhe pretendohet se krijon një lidhje me Perëndin përpara se të lloj të lëviz. Pra është më tepër një gjendje, është një trans, në cilën ai beson se duke arritur këtë, ka arritur të komunikoj me fuqitë më dhe. Që për të është diçka magjike, pra diçka që nuk është vetëm toksore, po është kozmike. Në qofë se do t'i kthejmë sa do pak memorien sonë të fëmirisë hershme, do të kujtohemi që të gjithë kemi menduar, të pak të mu ka menduar dhe besoj se kemi menduar të gjithë, që pse ne nuk arrim të lëdërojmë. Pse ky është atribut vetëm i zogjve apo i shpendve, të cilën Zoti Perëndia ja ka dhënë këtë mundësi apo natyra ja ka dhënë këtë mundësi. Dhe e parë në këtë vështim, edhe nëse është e vërtetë, është mjaft e bukur, duke e krahasuar me mënyrën se si këtë art, këtë dëshirë të brendshme, këtë nevojë të brendshme për të shprehur bashkomasit tanë, kryesisht në veri të Shqipërisë,
e kanalizuar në shekuj në një formë gati-gati magjike, si pas këtë vështimit tjetë, si pas vjetë. Pra, për ta këthyër në nivelin lokal, se qëfar unë kam parë magjike, ka qenë pikërisht valët apo kërcimet e shqiptarëve të veriut. Ka një kondicion shpirtëror, po ashtu, të ngjashëm me traditën aziatike në vallet tona, pra në kërcimet e shqiptarëve të veriut. Ku është ngjashmëria? Ngjashmëria është para përgatitja. Pra, ke vendosur një kondicionit të caktuar përpara se valltarët të marrin pjesë në një akt lëvizor, në një akt i cili nuk është gjë tjetër, vetëm shprehje e impulseve të brendshme nëpërmjet ekspresionit të jashtëm, që tek ne është teje të veçantë. Sigurisht, në konceptimin e sotëm, dansi është një formë shprehjes që nuk ka lidhje thjesht dhe vetëm me lëvizjen. Në një kuptim më të gjerë, fjala dansë vjen nga sankrishtishtja, që do të tension. Pra, është një situatë e tensionuar, psikike, e cila shpërfaqet nëpërmjet pamjes tonë, dukjes tonë, ekspresionit tonë. E këndvështruar kështu, dansi mund të shpreh dhe arrin të shpreh diçka. Limitet e shprehjes ti në kohë, sepse dansi flet vetëm për kohën e tashme. Nuk mund të flasi as për të shkuarën, as për të ardhmen, sikundër fjala që kthehet mbrapsht dhe shkon përpara. Por imazhi që ai na ofron, magjia e tij na bën ne si audiencë, si konsumator të tij, ndjejmë pikërisht edhe thirrjen e të parëve tanë, po sigurisht një lloj ndjesie të perspektivës së të ardhmes. Në këtë kuptim, dansi i bashkëpunuar i ka dhënë një dimension të ri vetë dansit, koreografisë, apo siç njihet, besoj unë gabimisht, ne vetëm me termin balet, sepse balet simbolizon vetëm një pjesë të tij, një pjesë të dansit që lidhet kryesisht me dansin e shekullit 17 në vazhdim. Arrin të transmetoj gjithçka që trupi, mendja dhe shpirti jonë duan të thonë. Në këtë kuptim dhe në këtë këndvështrim, dansi bashkëkohor është një mjet i cili te kalon jo thjesht dhe vetëm realitetin e shqetësimet tona, në aftësitë e tij për të shprehur, po te kalon dhe vetë limitet e dansit të njohur si një formë e arkëtimit shekullor të njerëzve. Sipas gjykimit tim, vlera e dansit qëndron në faktin që ai ofrohet jo vetëm si një formë vizive, por edhe si një formë përjetimi. Sepse spektatori në sallë arrin jo vetëm të shikoj atë që lëviz, atë që vepron, atë që zhvendoset në një hapësirë të caktuar, por natyrisht ai ndjen edhe frymarrjen. Madje ndjen edhe aromën e trupit kërcimtarit. Sot skenat e dansit nuk janë më skena klasike ku kërcimtarët janë me 10 metra larg, por janë shumë afër. Sepse vetë spektatori ka kërkuar të jetë sa më interaktiv me veprimin skenik. Dhe në këtë kuptim, ky ndër veprim, ky ndër aksion është në fakt një komunikim të jetë human, të jetë njerëzor, është një komunikim do të thosha karnal, është një komunikim nishtor nërmjet trupit të spektatorit në salë dhe trupit kërcimtarit në skenë. Por, i posisht, është dhe një komunikim gjysmë hynor, është një komunikim magjik, sepse
ne na bën të ndihemi optimist, sepse dansi sjell optimizëm, dansi e ka aspekt të tij të patjetërsueshëm optimizmin, duke qenë një energji njerëzore, duke qenë një fuqi e trupit njeriu, e çliruar, natyrisht audienca që emocionohet, audienca që përfton këtë akt, përfton një pozitë dhe energji. Dhe unë qëkoj që ajo është energji pozitive dhe vetëm pozitive. Sepse është humane, është njerëzore. Nuk është as teknike, as mekanike dhe as teknologjike. Me gjithë zhvillimin e gjithanshëm të teknologjisë dhe të teknikës skenike, në sidomos në vitet e fundit, po përgjithsisht në shekullin e 20, danci ka mbetur gati-gati një formë primitive komunikimi. Pra, është e njëjta gjuhë, e njëjta formë, e njëjta dëshirë, e njëjti emocion si në gjendjen tonë primitive, si në kohët moderne. Të bësh një shfaqje, të bësh një vepër arti, është si të bësh një, si të shohësh një ëmbël. Pra, ke nevojë për frymëzim, ke nevojë për një që marrje energjie, që padyshim është diçka metafizike, nuk është diçka të cilën ne arrim ta kontrollojmë, ta dimë se nga vjen. Nga buron këtë frymëzim. Është diçka që është vërtet magjike. Por, nga ana tjetër, ajo që mua personalisht më prekupon, sidomos ditët e sotme, është që kjo energji e pastër njerëzore, kjo dëshirë e kahershme, por dhe bashkohore e njeriu, vjen dhe përballohet me vështirësi të panumërta që bota apo koha moderne tentojnë t'ja izolojnë njeriu. Në një ese të lexuar javën e fundit, për mua tetë interesante nga një autor gjerman, për momentin s'po kujtohet emri, thoshte që jetojmë në një kohë kur njerëzit po humbin karakteret që kanë lidhje me profesion. Pra shkojmë drejt uniformizimit të njeriu bashkëkohor me rritjen e teknologjisë. Pra, nëse dikur ne e kishim qartë çfarë lloj karakteri ishte një, le të themi, kucar, një roba qepës, një lustraxhi, kucësh, po marë disa profesione që janë, le të themi, kanë qenë bazike. Sot, dhe tek ne, në këto 25 vite, këto gati-gati për shumë në të lojë profesionës. Pra, po humbë karakteristika apo karakterizimi i disa tipareve njerëzore që janë të lidhura me profesion. Dhe njeriu modern po shkon drejt një forme gati-gati uniforme. Natyrisht, zhvillimi i urbanizimi, i civilizimi, globalizimi, ne do mos dëshmërisht do nashty drejt një jete shumë herë më zhvilluar, sepse teknologjia po hecën, gjithçka avancon, por një gjë nuk zëvendësohet. Shpreha fizike. Frymarrja, buzëqeshja, përpëlitja e buzëve, përpëlitja e qerpikëve, emocioni, dëshira për ta prekur tjetrin. Ne shqiptarët jemi kom që prekim shumë, në fakt. Por qafohemi. Por unë gjykoj që kjo është një shenjë tet pozitive, është dashurie për qenë njerëzor. Kjo
Unë besoj se kjo nuk do humb kur kënjë ju. Me sa do që të fillohet, sa do që të civilizohet, sa do të urbanizohet, sa do të përfshihet në zhvillimet teknologjike. Sepse tek njeriu po humbi ky element, po humbi buzqeshja, po humbi emocion, po humbi prekja, atëherë ne kemi humbur thelbin tonë. Kemi humbur thelbin tonë magjik. Dhe dansi, whatever dansi bashkohor, është ai që i ka rezistuar dhe do vazhdoj të rezistoj kohërave me gjithë zhvillimet teknologjike, pikërisht për këtë fakt. Duke mbetur pothuajse i palëvizshëm si thirrje e impulsit brendshëm të njeriu për të shprehur. Nëpërmjet gjestit, nëpërmjet veprimit, nëpërmjet zhvendosjes hapsinore, nëpërmjet gjuhës jo verbale, por njëkohësisht duke emocionuar, duke i bërë njerëzit të ndjehen, sepse lëvizja është jetë. Dhe si tillë, unë gjykoj dhe dua të them që kjo formë magjike e krijuar nga njeriu nuk dihet sepse, nuk ka një përgjigje precize, eksakte, pse ka lindur, dhe pse është zhvilluar, dhe pse akoma ne vazhdojmë ta praktikojmë. Një studiuese, Susan Langer, thot që njeriu vendosi të menaxhoj shfaqjet e tij të jashtme duke qenë një presion i papërballueshëm i impulseve të tij të brendshme. Dhe rruga ndërmjetme është dansi. Pra, ekspresioni i papërballueshëm i qenies tonë si instinkt i brendshëm e detyroi njeriun të menaxhojë shfaqjen e tij të jashtme. Ose më mirë të më të organizoj shfaqjen në Shqipë, të organizoj shfaqjen e tij të jashtme. Dhe kjo është një nga shprehjet apo formulimet më afër të vërtetës përse njerëzit kërcejnë. Dhe kërcimi është ka qenë është dhe të mbetet magjik. Sepse është njerëzor, sepse është human, sepse është i papërkthyeshëm, por njëkohësisht është nga të vetme gjuhë universale që të gjithë kulturat, gjithë kombet e kuptojnë, e ndjejnë, e shijojnë. Nuk kemi nevojë për subtitra, për përcjellje.